Konflikt më të gjere përja shtërin mundësin, për konflikt më të ngusht kur okay. i referohem pjesës veriore të Kosovës për cilën ju jeni informuar mm -hmm. se këtu po ndodhin me gjitha të a shek si mundësi kjo të ndodhë me, me ndoj si se një raport në nërmjetë Kosovës dhe së bizne një situacit me ndoj se masë kësa i qka ka nëllë në, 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 në Bajnsk me ndoj se definitivisht institucionet e Kosovës e, kanë marë, si me thanë, masa si të eliminojnë mundësin si me nëllë që i po, Na në Balkan jetom, nuk, nuk mendoj se këtu ishtë diçka që eshtje perfekte. Jam i bindun se edhe dërkomtartë këtë mesash e kanë kuptu shumë ma serios, oh. pasi që edhe ata kanë qenë skeptik lidhur me atë që ka qenë para se ka nëllë kja, se ka me dhe një konflikt, bes, kanë, qenë, kanë qenë skeptik, kanë mendu se do shta e ishtë ish ma për një fjallor politik, mirë po i ka demantu jetëta, i ka demantu dhe mendoj se tesh ka i me qenë ma të ashpër në kërkesat për një bashkëpunim real uh -huh. edhe egzistus, ja vetëm diçka të jetë në, në, në formë form deklaratëve politikë. A me ndoni që Serbia duhet që jetë përgjetëse për këtë sulmë të banjës Zoti Abazovic, sepse zyrtarisht nuk shihet nga faktorin ndërkomtarë si i tilë. Shihet si një organizim terrorist që ka ardhur nga i teritorë, por jotë precizohet se është shteti i Serbis përgjegjës në atë që farinë si stozët i Kurti dhe Zonja Osmani, Kryeminist Rikos dhe Prezident e Kosovës. Vetëm që ka mund të thamë ishte e që ka kena pasë dhe na biseda me ndërkom tartë, duhet të vijhe dhe rike shdo pakt dhe në saj të tregojët sakë se kush ish përgjegjës në këtë nëjrë. Ato janë përmenë shumë faktore, janë përmenë edhe shtetë të tjerë, si edhe një faktori rusi cili nuk mundet mu përjeshtu. A ishte i bamun me bashkëpunim edhe me dhe një shtetë tjetër, shumë e mundshme, mirë po mendoj se mm, ka me kalu edhe një kohë dhe risa ti fitom i informatet e sakta. Unë në këtë mm, në rol nuk jam maj si do të